Sikur të mos mjaftonin problemet në universitet, ndodh edhe kjo pa humbur kohë, miqtë dashur, do doja në fakt ta diskutonim këtë zhvillim shumë interesant. Do të kemi një prani të rëndësishme në fakt të pedagogëve, do të kemi edhe pedagog nga Elbasani. Fillimisht do doja të kisha kreun e sindikatës së pedagogëve, Sandër Kovaçin, dhe gjithashtu pedagogun e FSHN-s së Elbasanit të shkencave të natyrës, Elior Vila. Mirëmëngjes të dyve, mirë se erdhët. Shëndetim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Ta fillojmë but. Si ndiheni sot pas këtij lajmi? Fillojmë me zotin Kovaçin, më pas zotin Vila. Shikon, nuk është e dëshirueshme pasja lajmeve të tilla, por natyrisht që ngajherë janë edhe të nevojshme lajme të tilla në kuptimin e saj të goditjes së fenomeneve të tilla, qoftë nga anët e prokurorisë, policisë apo organeve të tjera ligjbatuese, sepse vërtet arsimi i lartë me problematikat që ka vetë sa i përket zhvillimit, financimit, atyre që kemi thënë në përgjithësi, në aktual problematika e korrupsionit apo rrëshpëtimit mitmarrjes e dëmton rënd imazhin e universitetit, jo vetëm këtë rast për Universitetin e Elbasanit, por gjithë arsimit lart në vend. Dhe trondit, si thua, besueshmërinë e universitetit. Prandaj, godita këtyre fenomeneve, jo thjesht nga ana e organeve ligjbatuese, por edhe nga universitetet vetë, ne sugjerojmë vazhdimisht që universitetet vetë kanë mekanizma të kontrollit ose të auditimit të sistemit provimeve apo të gjenë metoda në mënyrë që mos të ndodhin fenomene të tilla. E kuptoj, Vila? Ky është një lajm, në fakt, që ne nuk do donim ta dëgjonim. Është një lajm që në radhë të parë tenton imazhin e universitetit si një institucion i cili bazohet në ligjen, në rregullat, në atë, themi, moralin si një institucion jo vetëm arsimues, por edhe edukues. Megjithatë, ne jemi absolutisht kundër çdo lloj fenomeni të tillë të ngjashëm që në formë apo në përmbajtje nga çdo anëtar i stafit akademik. Momentalisht nuk do desha as të paragjykoj, as të mbroj dikë, por do të presim organet e drejtësisë për të sqaruar më tej situatën, pasi edhe për ne këtu ka qenë një lajm i pesë, pra një lajm shumë i papritur, pasi bëhet fjalë për një numër pedagogës që janë baras me numër në stafit i departamentit, dhe sigurisht nuk është një lajm as pak i mirë. Bashkohem me atë që tha dhe profesori, që duhet të ketë ndoshta mekanizma më të mirë stimulues ndaj punës pedagogëve apo të goditjes së fenomeneve të tilla të ngjashme. Pra po thoni, dhe ndjes që duket sigurt do kapem me fjalët tuaja, po thoni që për shkak se janë të keq shpërblyer, janë stimuluar drejt korrupsionit? Jo, nuk e thash këtë. Mund të ketë format të tjera, po themi, të angazhimit, kontrollit të të angazhimit apo të kontrollit të proceseve, qoftë procedurave të marrjes të provime studentëve apo edhe pse jo të ndonjë rivlerësimi të tezave për të shmangur këto fenomene, të cilat sikur se thash janë e qartë. Shumë të dëmshme për imazhin e universitetit dhe të institucionit. Edhe ju zoti Vila, edhe ju zoti Kovaçi, profesioni le të themi pedagogët dhe interesin e pedagogëve. Megjithatë, më lejoni të pyes pak si ana tjetër e medaljes. Arsimi para universitar është aktualisht në nivellet e Palestinës. Fatkesisht, si pas raportit PISA-s, ne jemi një vënd më poshtë se Palestina. Pra praktikisht jemi të shkatruar. Dhe ky arsim para universitar i shkatruar në këto nivele vazhdon në universitet apo i kemi pak më mirë universitetet? Dhe me këta të arrestuar për korrupsion, dhe me rastin e ekonomikut që kërcet grusht i thatë dhe rifën grat si diku tjetër, po që s'po e bëj batutën deri në fund. Për çfarë drejtë dikush duhet të arsimohet në Shqipëri? Filloj me Kovaçin, më pas zoti Vila. Po, nëse mund të shtoj këtu, kjo pyetje ka vend, sepse në fakt burimi i edhe fenomenet të tila, përveç
ndërgjegje së dobët apo dobësisë së vetë pedagogëve tyre personave personalisht, le të themi. Pas pa paraqitur rezultatet e se sa prej tyre janë 100% përfshirë, por që nga rënja e arsimit paraunitar, në nivele shumë të ulta, sa që nuk i përgjigjen as notave që kanë, nuk i përgjigjet realitetit, bën që ky nivel të vinë arsimin e lartë në universitet, të jetë se nga kjo ushtet universiteti, dhe të vazhdojnë me idenë që na duhet diploma se zbën edhe pa njohuri. Dhe çfarë ndodhen? Prindrit, duke parë dhe sistemin, le të themi, të pa, jo transparent të punësimit në, sidomos në institucione publike, ku më shumë punësohen me taraf se sa duke u marrë nga sipas meritës, sipas rezultatit në universitetit dhe tjerë, bën që prindrit të insistojnë që fëmijët e tyre, edhe se nuk mësojnë, të insistojnë që duhet ta marrin provimin apo duhet marrin një karton, dhe jo një diplomë me dije. Dhe bën një presion të jashtëzakonshëm, saqë nuk besoj që ndodh ku në botë që mushet me prindër aty para universitetit gjatë kohës kur kanë studentë provim. Pra, në këtë prizëm ekziston ky problemi i gjenjes shumë të mjerueshme të arsimit para universitar, e cila sjell edhe një dobësim të arsimit të universitar për pasojë, ata vinë si student, por de facto janë akoma në shkollë të mesme në nivelin e tyre. Në këtë prizëm, kjo është një element, dhe thonë që e ushqen më tej presionin në universitet. Pa dyshim, pa larguar nga konsiderata problematikën, natyrisht, aty ka të bëjë me personalitetin e njeriu, edhe me ndërgjetin e ti, që natyrisht tu do të ketë barriera, do të ketë metoda, por mendoj që një element thelpsor për të shmangur fenomene tila është transparenca e provimeve. Duhet që të organizohet një sistem më i mirë që provimet të jenë transparente. Shumë pedagogë nuk janë transparent në për paraqitjen e rezultateve të studentëve. I marrin me shkrim, paraqesin notat atje në sistem apo para departamentit në tabela, por nuk konsiderojnë faktin e ballafaçimit të studentit me rezultatin apo me që thua fletorën që sa i bën provim mbi një fletorën. Në këtë prizëm ka nevojë shumë të përsosë sistemi si sa profesorin. Pra metoda marrës për im, rritja transparencës, si e daltimin e këtyre fenomeneve, i përshë ose mënyra tjera të kodimit të vetëve të provimit, me barkod dhe mënyrë që mos dalohet, pra variante, qelësat ndryshëm që mos lijet ndorën edhe pedagogët bilës, lidhja e emrit me rezultatin e provimit. Por, si stash, duhet edhe publiku të nërgjësohet që në që se të shpenzoj për fëmin e ti, mos shpenzoj duke të rejgjur pedagogët për gjakete, apo duke interesuar për të shqyur korupcionin, apo mitmarin, por t'i argjoj ato lek për fëmin, për mbravajtin e ti, për blerën e materialeve, për ndjekin në që se do të ndjek jashtë shkolle, diçka ekstra që të ketë rezultate, pra nuk është e nevojshme që pra të insistojnë më shumë të fëmit, se sa të marrë një provim kot në universitet. Kjo është tira i në e këtë e Vila? Atër, përsa i përket që është jesë arsimit para universitar, kjo është fakt që kemi një rënje të dukshme ndër vite, jo vetëm nga statistikat, por edhe nga ajo që ne shohim me për universitetet, pasi për fat keq nivelli i studentëve ka qenë gjithmonë në rënje, duke i parë këta edhe në momentin që ata fillojnë vitin e parë studimeve, por dua të them dhe këtë gjë që dëshira për të studiuar në Shqipëri ka shumë faktorë brenda, dhe një ndër faktorët sigurisht është dhe ky që kemi mjaft pedagogë të cilët vërtet kanë sakrifikuar për arsimin me këto kushte të cilat ne i dim tashmë, për cilat edhe kemi protestuar disa vite më përpara dhe do ta bëjmë sërish nëse linë nevoja e mbrojtjes e interesat pedagogëve, por mendoj që është një sistem i tërë me kolegë, me profesorë të cilët kontribuojnë çdo ditë vazhdimisht dhe këto fenomene si ky që ne po diskutojmë, mendoj që nuk duhet cënojnë atë imazhin e punës përgjithshme të gjitha këtyre pedagogëve të ndershëm, të cilët e konsiderojnë këtë si një punë që përtej zbatimit të ligjit dhe të rregulloreve duhet të regon edhe vlerat lartë të morali. Dhe unë
insistoj në këtë pikë, pavarësisht u shpreha pak më herët që duhet ketë mekanizma kontroli, por jo duke i bërë ato aq kufizues për profilin e pedagogut sa ai dhe të ndihet në një farë mënyre i kontroluar në një masë shumë të madhe nga rrethana të tjera. Mm-hmm. Unë kam një eksperiencë, kam qenë në 65 universitete në Europë, dhe atje pedagogët kishin një pavarësi, po themi, të plot në vlerësime, sigurisht e shoqëruar kjo me mekanizma kontroluar aq sa ishte pare arsyeshme, por që gjithçka, vlerësimi në fakt bazohej fillimisht te vlerat e tyre morale që duhet të ketë profili i një profesori, sepse e theksova dhe më herët, jemi një institucion jo vetëm thjesht arsimues, por edhe një institucion edukues që duhet të jemi absolutisht kundër këtyre fenomeneve si këto që ne po dëgjojmë. Por nëse mundem, dua të theksoj edhe diçka tjetër që nuk dua të parajgjikoj situatën përveç se faktit që ata janë kolegë, nuk dua absolutisht i mbroj, po në këtë universitet kemi pasur dhe raste të ngjashme të shkuarës që kanë rezultuar fluska sapuni ku pedagog të cilët janë ndaluar për çështje, po themi të ngjashme dhe në fund kanë dalë pafajshëm. Mm-hmm. Sikur edhe njëri prej tyre të jetë cënuar imazhin, mendoj që kjo është i gjë e papranueshme, kështu që organet e drejtësisë apo të tjerë duhet veprojnë me shumë profesionalizëm që vërtet të nxjerrin në pas se kush janë ata që janë përfshirë në këto fenomene. Dakor, e marrim logjikën tuaj të mirë që në zoti Vila. A mund të flasim për një çerek konspiracioni duke përdorur policinë nga ana e Ministrisë së Arsimit për të le të themi ulur kërkesat e pedagogëve për të krijuar një imazh se ka filluar në protestën e studentëve kjo ku qeveria ja doli të krijojë perceptimin se siç në rastin e skandalit të onkologjikut mjekët e kishin fajin edhe në rastin e protestave të studentore pedagogët e kishin fajin. Vlen për të dy kjo pyetje sigurisht. Nëse mund të vazhdoj logjikën profesor ndjes. Në fakt këtë fjalë kam dëgjuar edhe këtu kur dikur një ministre na ka vizituar dhe tha që si pas saj fajin i kishin pedagogët, është për te absurdi do të thosha unë, pasi faji jonë i vetëm është që po përpiqem me të gjitha mënyrat të bëjmë një punë me ndeshmëri, me brenda kushteve që kemi, me ato pagesa për cilët në ngritëm atërësh dhe që janë përsëri jo atje ku duhet, dhe nuk më vjen as pak çudi që mund të ketë edhe forma të kësaj natyre dhe shpresoj që kjo polici së bashku me ndoshta këtë drejtsinë e re mos jetë duke kërkuar peshqit e mdhenj jashtë qendrës aty ku duhen kërkuar realisht, duke përfshirë sigurisht edhe zyrtarët që ju përmendët. E kuptoj. Kovaçi? Natyrisht nuk pak kam që të shtoj atë saj çfarë tha profesori, por gjithmonë në këto tematika ka një fryrje apo jo? Një fryrje të tepruar, aty thoshte një studente për shkakun, jep edhe moshën student 31 vjeçë, mund të jetë në një drejtim part-time, nuk e di çfarë drejtimi janë ata, por një student, problemi një studenti të fusë në burg 7 pedagog, më duket pak si e çuditshme. Për shkakun ndaloi se fusë në burg tash nuk është çfarë të merë mas tani për 7 pedagog, duket pak e çuditshme se si mund të jetë kjo skem. Megjithatë, pa parajgjuar, unë jam i sigurt që ata 7 nuk ka mundësi të jenë gjithë kaq përfshirë, përndryshe ai departament apo ai sektor është vërtet në problem të madh. Por duhet të themi edhe diçka tjetër. Ka kohë që universiteti vuan edhe nga sistemi jo i sakt i punësimit në të. Pamarsisht se disa herë vendosëm disa standarde, jo nota mbi 8, jo të ketë arsimim për 4, se të jetë nivel të lartë të tjerë, gjua u e to, por kur vje puna në praktik, ka ndodhë raste edhe në Elbasan Biles, që nuk është ruajtur standardi punësimit të pedagogëve. Pra, në që ose do kemi pedagog të marrë brenda standarde, pedagog të marrë me si pas meritës dhe jo mitësis, naturisht tem që fillojnë e ullin edhe këto fenomeni. Sepse rënja cilësis pedagogëve vemre, s'il edhe fenomenet në gjashme, pa bërë një korelacion tamam
të drejt për drejt, por ka nevoj që edhe sistemi i punësimit në universitetet të përsosët, në lot nepotizmi edhe të fenomenet e marrës pa merit. Pamërsisht që shumica stafit pedagogik mendoj që, si që tha profesori, punën me përkushtim te asaj që, për cilin paguhen, djersin që studentët të arrin rezultat, por kanë përpara po ashtu një auditor gjithnjë më të vakët, një auditor gjithnjë më nivel më të ulët, që nuk përballon dot nivelin e dijeve që kërkon universiteti. Dhe kjo situatë bashkangjitur dhe me këtë fenomenin që tham, që prindrit akoma në Shqipëri synojnë që të japin fëmijës një karton dhe nuk e kanë menjen që të japin një diplomë me dije, natyrisht në kushtet kur fëmia tyre nuk do të lexojë apo nuk do të bëjë përpjekje, kur bën bashkë gjithto lindin gjëra të tilla. Natyrisht unë mendoj që puna parë i bëj thirrje gjithë profesoratit të denoncojnë çdo lloj oferte korrupsioni që bëhet nga prindrit. Nëse edhe këtu profesorati po dojë të mbrohet, duhet t'ia fillojë nga këtu. Sepse profesorati shpeshherë nga ajo dëshira që të mos bën faktor për qenë paditës apo jo, atë e ndërsojnë në sensin e saj, edhe kur bën shkelje të tilla nga prindrit apo nga studentët apo jo, e anashkalojnë e tjerë, e kalojnë me një laf që janë këto veprime, por në fakt duhet ka ardhur koha me sa duket që duhet mbrojt vetja edhe mam denoncimit, absolutisht. Edhe prindrit duhet denoncuar. Pra se vërtet jemi në situatë çuditshme në Shqipëri, mund të jemi vetëm vendi i botës që prindri synon të kaloj fëmin pa dije. Në këtë prizëm, e ndoj që edhe kjo element të patë parasysh. Të krijohet një opinion, do më thënë, që në universitet shkohet për dije dhe nuk duhet paguash për ta marrë dijen, do të paguash ato detyrimet që janë detyrime shtetërore të universitetit. Nëse historia ka filluar, ta shikovaçi se këtu kemi qenë, historia ka filluar në kohën kur universiteti kishte dije, por disa pedagog ishin barrierë se donin lek për të dhënë notën e përshtatshme. Aty ka pra ne duhet të kemi transparencë që theksova pak para, që të sigurohet që studenti është vlerësuar tamam sipas standardit që ka vendosur departamenti. Me qartë. Ai të ketë mundësinë e ballafaçimit me rezultatin e vet. Natyrisht tash nuk preashtoj pedagogjinë. Mesa shoh edhe me arrestimin e fundit vështirë se kemi zgjidhur problemin e universitetit apo të largojmë drutë e shtrëmbët dhe frutat e kalbura nga kjo sport. Faleminderit Kovaçi, faleminderit Vila. Paragjykimi im është që do i rikthehemi kësaj historie. Po është paragjykim, le të shpresojmë që nuk do realizohet. Presim për më të mirën. Të ju përshëndes. I përshëndesim pedagogët, miq të dashur. Nuk e di nëse kemi kohë për publicitet, në fakt e kemi të kufizuar. Sidoqoftë, pas pak do flasim për këtë skandalin e vogël që na e zbuloi censusi, e dinim, por ishte mohuar. Duhet t'ia njohim meritën në fakt kolegës së parë që e ka publikuar dhe e ka plasur këtë skandal të shtëpive Bosch në Tiranë. Mbi 50.000 ishte pretendimi. Censusi në qarkun e Tiranës e çon numrin në 85.000 apartamente Bosch. Në të njëjtën kohë kur tregu duket sikur ka një kërkesë absurde dhe nevojat e qytetarëve për banim janë gjithashtu dramatike. Ndjekim materialin, nëse ka publicitet, rikthehemi më njëherë më pas.